Tani për të qartësuar diçka se kërkoje vendimarrje lirshëm me njërin tjetrën. Po ta shpjegoj, po patë durimin për ta kuptuar, do ta shohësh që gjurmët i ke. E cilët janë gjurmët? E para, për të zgjedhur një antar të gjykatës kushtetuese, po me ty kam. Duhen 84 vota. Ti nuk i ke. Me gjithë ato që ke për në zgjedhje, nuk i ke. Dhe reforma zgjedhore, ajo e votuara nga të gjithë, reforma në drejtësi, ajo e votuara nga të gjithë, thot një gjë të thjesht. Kur nuk i ke votat, 84 vota, dhe nuk i ke, me gjithë votat që ke marrë më përpara, zgjidhet ai se çfarë Këshilli i Emrimit të Drejtësi ka vendosur të parin. Dakor? Bukuri. Tani pyetja që kam unë dhe për këtë do tjetër, pse ngulmoni ju ta fusni në votim e para? Dhe e dyta, përse ngatroni me historinë e avokatit të popullit? Tani po merrem, me që më thua, me që e përcolle problemin, e kuptova që u qartësove. E kuptova që u qartësova. Pra s'ke çfarë vendimi të marrësh, ta sjellësh këtu, ka vetëm një logjikë. Duke peshkuar, po përdor një fjalë të varfër, duke peshkuar në një vot andej këndej. Tani për avokatin e popullit, asnjëherë, nga ana jonë, nuk është kërkuar një avokat populli për opozitën. Kur? Se ke dëgjuar asnjëherë nga ana jonë. E keni thënë juve se doja lëm opozitës, ne kemi bërë vetëm një gjë të thjeshtë. Kandidaturat që kanë ardhur, homologu im, kandidaturat që kanë ardhur në mënyrë transparente, kanë aplikuar, kanë mbushur ato firma, ato në nënshkrime, është bërë seanca dëgjimore, publikisht kam thënë cila ishte mbështetja jonë, ti e themë në fund që gjitha çfarë kishe thënë që do të jetë me mbështetjen e opozitës, e thatë ju, e thatë dhe zoti kryeministër që nuk mbështesni askënd. Shumë mirë, është vendimarrja juaj. Është vendimarrja juaj. Absolutisht po është për të përcaktuar dhe saktësuar këtë gjë. Por për sa kohë është e tillë, pse i bashkoni juve? Pse i bashkoni ju me një kërkesë bër fshehtas, votimi fshehtë me kuti, ashtu siç bëheshin ca kohë më parë këtu në kohën e pandemisë, merr fleta, hidh fleta, që nuk është gjë tjetër, është se vazhdimi i skenarit për të peshkuar. Fjale varfër është kjo që përdorun, sepse e vërteta është çfarë zoti Bardhi tham pak më parë, për të peshkuar vota andej këndej, që të zgjidhni atë që doni ju, dhe kjo është fare e thjeshtë. Po shumë mirë që e bëtë të qartë, që nuk mbështesni asgjë nga avokati popullit, e në këtë rast, bëj dhe një gjë tjetër, është sugjerim, bëj dhe një gjë tjetër, duke qenë se ti e di fare mirë, nëse se di mund të pyesësh zonjën Bushka, me që është teknike në këtë aspekt, e di fare mirë që në qovë se nuk ke 3/5 e votave, atëherë, në fund, shkon çfarë Këshilli i Emrimit të Drejtësi ka përcaktuar, më i miri, shkon atje ku është, dhe janë të gjithë duar jashtë, edhe nga politika, por dhe nga të gjitha rreth rrotullimet dhe nga vorbulat korruptive dhe mafioze. Është kjo më qarta sjellje që duhet bërë. Dakor? E pra, e bët këtë në mënyrë të fshehtë, kërkua të mblidhnit edhe sekretariatin për procedurat dhe votimet, për një gjë që si keni votat, e pse bëhet kjo? Bëhet vetëm për këtë gjë. E pse bëhet që të mbështilen të gjitha votimet me kuti gjasme të fshehtë? Bëhet vetëm për këtë gjë. Për të peshkuar. Dhe metodat janë fare thjeshta, janë korruptive dhe mafioze, sepse synimi ju është i qartë. Do një qoni Erdian Dvoranin, është zgjedhja juaj këtë, por nuk mund ta bëni këtë, duke korruptuar procedurat.